Përshëndetje dhe mirë se vini, jemi rikthyer sërish së bashku në transmetim të drejt për drejt tashmë në hapësirën e të ftuarit në studio. Ditën e sotme jeni njohur të gjithë me një zhvillim të rëndësishëm që ka të bëjë pikërisht me hapjen e zyrës së Europolit, agjencisë ligjzbatuese me seli në Hag, por që gjithashtu pra ka për detyrë që të ruajë dhe të rrisë luftën ndaj krimit të organizuar, por gjithashtu edhe terrorizmit në disa prej vendeve të Bashkimit Europian. Një zhvillim të jetë i rëndësishëm ku pas agjencisë Frontex, pra pas 50 oficerëve të cilët do të patrullojnë kufirin midis Shqipërisë dhe Greqisë, duket se ky është një zhvillim i rëndësishëm sa i takon luftës kundër terrorizmit dhe kundër krimit në përgjithësi në vendin tonë. Për të diskutuar në lidhje me tematikat e kësaj zyre, por gjithashtu edhe me teknikalitetet se si do të veprojë, se çfarë përfiton Shqipëria, kam kënaqësinë ndaj studion me zotin Besfort Lamallari, është zv.ministri i Brendshëm. Faleminderit që jeni me ne në studio. Faleminderit për ftesën. Po, të doja ta nisim pikërisht nga ajo pra se si erdhët deri tek sa punë është dashur që të bindesh Europolin, sepse sigurisht është një agjenci e rëndësishme që tani më do ta kemi edhe këtu në Tiranë. Më herët, në fakt, Shqipëria ka pasur dhe një marrëveshje që në dhjetor 2013 Shqipëria ka pasur një marrëveshje të bashkëpunimit për bashkëpunim operacional dhe strategjik ndërmjet vendit tonë dhe organizatës Europolit, po. E cila është nënshkruar në 9 dhjetor 2013 dhe më pas ka patur negociata intensive për ta konkretizuar këtë bashkëpunim, duke përfshirë dhe dërgimin e oficerëve ndërlidhës. Kujtojmë që Shqipëria ka për vitesh një oficer ndërlidhës përfaqësues të Republikës së Shqipërisë në Hag, në Europol, dhe ishte koha tashmë që dhe Europol të dërgonte përfaqësuesin e tyre në Shqipëri. Dhe këto negociata intensive sigurisht u finalizuan me sukses dhe së fundmi ne pam hapjen e zyrës të Europol në Shqipëri, në Tiranë. Kjo vlen për të theksuar fakti që është vendi i parë në Ballkanin Perëndimor që shënon hapjen e zyre të tillë, me pret brenda detyrimit ligjore reciproke të palëve nënshkruese të marrëveshjes, dhe është vendi i dytë në botë, por pas Washingtonit që ka një zyrë të tillë ndërlidhëse të Europolit. Sigurisht, organizata Europolit është agjencia pra ligjzbatuese në nivel të Bashkimit Europian, ose siç mund të themi Policia Europiane, po. Prestigjioze, është agjenci sigurisht në varësi të Komisionit Europian dhe ka një domethënie të veçantë për vendin tonë, i cili aspiron së shpejti të hap negociata dhe me Bashkimin Evropian dhe më pas të bëhet pjesë me drejta plota e familjes evropiane. Kjo do të thotë se jo vetëm në aspektin praktik, pra që do të shënojë forcim të ndjeshëm të bashkëpunimit në nivel operacional, shkëmbimit të informacionit, rritjes kapaciteteve të policisë shqiptare për analiza më të detajuara, më të plota, më të kujdesshme, analiza financiare, analiza ekonomike, analiza të ndryshme që kanë të bëjnë me trendet e kriminalitetit, sigurisht me fokus në parandalimin e aktivitetet caktuara kriminale, kryesisht ato që kanë të bëjnë me trafikimin e droga, trafikimin e qenie njerëzore, krime të ndryshme ndërkufitare. E thënë kjo, e gjithë ky bashkëpunim në rritje nënkupton de facto dhe një hap më pranë aspiratës shqiptare për të qenë pjesë e strukturave të Bashkimit Evropian, sepse kur afrohen institucionet edhe vendet e kanë më thjesht. Sigurisht, rritja e kapaciteteve të policisë shqiptare dhe parafrimi dhe me standardet europiane, bën që edhe Shqipëria, jo vetëm policia shqiptare, por Shqipëria në përgjithësi të jetë më lartë në drejtim të luftës kundër krimit të organizuar në përgjithësi, duke rritur njëkohësisht dhe besimin jo vetëm me organizatën e Europolit, por gjithashtu dhe me vendet individuale të partnerët, pra të vendet anëtare të Bashkimit Europian, që do të thotë oficeri ndërlidhës që ka ardhur dhe është tashmë plotësisht funksional. Kjo zyrë është plotësisht funksionale nga dita e sotshme në Shqipëri, do të funksionojë jo vetëm si përfaqësues formal i Europolit në Shqipëri, por do të jetë edhe një pikë zyrtare për të garantuar bashkëpunimin dhe ndërveprimin me vendet e tjera anëtare.
Është vërtet një lajm shumë i mirë, një lajm i mirë në drejtim të rritjes së mbështetjes të Shqipërisë nga vendet anëtare dhe Europoli, por edhe bashkëndimit më të mirë, si dhe mbështetjes përmes kontakteve më të shumta dhe lehtësimit dhe shkëmbimit të informacionit kriminal. Tani, zyra e Europolit në Tiranë ka takën që të ndërmarrë vetë operacione policore, apo është gjithmonë mbështetëse dhe jep indicin për operacionin që ndërmerren nga policia e shtetit dhe më pas ofron asistencën e saj për ta sqaruar? Sipas marrëveshjes, oficerin e lidhjes i krijohet aksesi në databazat e Europolit dhe ai duke qenë i pranishëm në Tiranë, ai së bashku me pikën kombëtare të Europolit në Shqipëri dhe me kolegët oficerët para të policisë shqiptare ka të gjitha mundësitë për të shkëmbyer, për të rritur shkëmbimin e informacionit, për të përmirësuar cilësinë e informacionit të shkëmbyer mes Shqipërisë, Europolit dhe vendeve anëtare, që do të thotë janë shanse shumë më të larta për më shumë operacione produktive me rezultate të suksesshme në drejtim të luftimit të grupeve kriminale, të sekuestrimit, targetimit të aseteve kriminale dhe të trafikeve të ndryshme, kryesisht droga, trafiki i qenieve njerëzore, veprave të artit e tjerë. Pra vepra të rënda penale që sigurisht duan të hyrë dhe terrorizmin. Kujtojmë që vitin e kaluar Europoli ndryshoi dhe rregulloren e organizatës, duke shtuar vepra të tjera në mandatin e kësaj organizate. Shqipëria sigurisht menjëherë reflektoi këtë ndryshim, duke pasqyruar këtë vullnet politik, sigurisht të qeverisë shqiptare dhe të Ministrisë së Brendshme, për të zgjeruar dhe Shqipëria hapësirën e bashkëpunimit me Europolin, duke shtuar një sër veprash të tjera, duke krijuar kështu mundësinë ligjore që bashkëpunimi mes policisë shqiptare dhe Europolit të rritet përtej gamës së veprave penale të cilat parashikoheshin më parë. Është padyshim tregues jo vetëm i vullnetit të policisë shqiptare për të bashkëpunuar, e dëshmuar kjo dhe në vitet e mëparshme dhe në vijim, por edhe i zyrës anasjellas, por edhe vullnet politik, sepse ka krijuar të gjithë dhe është përgjigjur në mënyrë efikase dhe shumë të shpejtë për ndryshimet e duhura ligjore, si në reflektimin e marrëveshjes, ashtu edhe në shkrimin e shpejtë të marrëveshjes dhe vënies në dispozicion të kushteve për të akomodimit të oficerit në lidhjes në Shqipëri. Sigurisht Shqipëria ka detyrime karshi se dhe kjo do ndalesha pikërisht përveç përfitimeve që ka Shqipëria dhe përveç gjitha gjërave të mira që vijnë nga një zyrë e tillë, cilat janë detyrimet ose cilat janë disa kushte që Shqipëria është dashur të plotësojë gjatë këtyre negociatave që u thatë kanë nisur më herët për të patur edhe zyrën e Europolit në Shqipëri. Kto parashikon në marrëveshjen përkatëse, e cila është nënshkruar në fakt në korrik të vitit 2017. Mes policisë shqiptare dhe zyrës së Europolit, dhe aty parashikon dhe detyrat e oficerit në lidhës, siç i përmenda më herët, statusi i tij, ai gëzon status diplomatik, pra dhe arkivat e tij në fakt ruhen dhe nuk mund të ndërhyjet në arkivat e tij, që do thotë rritet konfidencialitetit, i cili është edhe një trajtim shumë i mirë në aspektin e rritjes së garancisë që kërkojnë dhe partnerët tanë ndërkombëtar për më tepër konfidencialitet në trajtimin e këtyre çështjeve të delikate, dhe gjithashtu parashikon metodat e punës, çështje administrative, pasi si do funksionojë dhe kjo zyrë, përgjegjësitë e ndryshme të palëve nënshkruese, që do thotë Shqipëria ka detyrime edhe për akomodimin e oficerit të lidhjes në Shqipëri dhe çështje të tjera që kanë të bëjnë me krimimin e kushteve të punës, telekomunikimit e tjerë. E qartë, për të ndalur edhe tek ana teknike, oficeri do të jetë një person i vetëm apo janë persona të ndryshëm? Pra është një person me mandat të... Atëherë, sipas marrëveshjes është edhe marrëveshjes më hershme është parashikuar që një ose më shumë thuhet aty. Për momentin është caktuar një ekspert, pa një oficer në lidhjes nga Europoli në Shqipëri, por kjo nuk do të thotë se duhet parë, sigurisht duhet parë edhe urojmë shumë që të jetë një ushtrim shumë i mirë që shfaq dëshmohet dhe me rezultatet e rritura ndjeshëm fal këtij
hapje së kësaj zyre, që do të thotë dhe më tej do diskutohet dhe për zgjatje ndoshta të mandatit apo nëse do të jetë nevojë edhe për shtim të kapaciteteve. Ajo çfarë është e rëndësishme është që Shqipëria të përfitojë nga ky moment i shkëlqyer për të krijuar dhe po punohet aktualisht për ndërtimin e një agjende të përbashkët, pra mes shtetit shqiptar dhe Europolit, për gjithë pikat e parashikuara nga dy palët si të nevojshme për të forcuar ndjeshëm bashkëpunimin. Jam besim plot që ashtu siç ka vijuar trendi i rritjes së operacioneve dhe mesazheve të shkëmbyer përmes kanaleve të sigurta të Siena, pra të komunikimit me Europol, mjafton të themi që vetëm gjatë gjysmës së këtij viti, pra 2019, kemi më shumë operacione të realizuar mes Shqipërisë dhe Europol, sesa gjatë gjithë vitit të kaluar, që do të thotë ky trend jo vetëm duhet të ruhet, por dhe duhet të rritet dhe vazhdohet më tej. Falë këtij bashkëpunimi në rritje. Me që jemi tek këto operacione, kur do të shikojnë qytetarët ose kur do të shikojmë të gjithë ne punën konkrete, punën aktive të zyrës Europolit? Pra nis me operacione apo këto janë detajet që cilat vetëm së fundmi ne në fakt kemi patur një bashkëpunim që rezultoi suksesshëm, siç u bë publike ishte dhe operacioni Goldfinger, i cili u realizua mes shumë vendeve të koordinuar nga Europol. Bëj fjalë për një shtetet shqiptar dhe disa shtetet të tjerë të përfshirë në aktivitet kriminal. Vende si Danimarka, Shqipëria e tjera ishin të përfshira në këtë operacion. Ky operacion u përmbyll me sukses dhe u përshëndet dhe nga organizata Europol. Nuk është i vetmi, nuk është i fundit, do të ketë sigurisht operacione tjera, pasi sot falë oficerit tonë të lidhës në Europol, pra në selinë e Europolit në Hag, por edhe pikës kombëtare Europol në Shqipëri dhe profesuesit të tyre tashmë në Shqipëri, të cilët po punojnë intensivisht për të identifikuar dhe për të shkëmbyer më shumë informacione në drejtim të goditjes së grupeve të tjera kriminale. E qartë, ka patur një reagim fakt nga Partia Demokratike me njëherë sapo është bërë dhe nënshkrimi i kësaj marrëveshje ku kemi parë drejtoreshën e zyrës së Europolit, gjithashtu ministrin e Brendshëm dhe drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Gjens Razimiri nga Partia Demokratike thotë se prania e Europolit në Shqipëri, e citoj, tregon se ky vend është kthyer në strofull të shumë kërkuarve që menaxhojnë organizatat kriminale në Evropë. Unë thash më herët, në fakt pa qenë fare në dieni të akuzave politike që ky është reagimi i plot. Unë përmenda pak më herët që Shqipëria është vendi i dytë në botë pas Washingtonit. Nuk e di se si mund ta interpretojë Partia Demokratike këtë, megjithatë po e lëm si pyetje retorike. Sidoqoftë, nuk tregon që prania e një zyre të tillë në të gjithë Ballkanin perëndimor tregon që Shqipëria ka nevojë përkundrazi, kjo është një qasje, do të thojë arkaike, pasi forcimi i bashkëpunimit, prania dhe shkëmbimi i ekspertëve është jo vetëm është për të përshëndetur, por siç është dëshmuar rezulton në më shumë kapacitete, më shumë benefite, por jo vetëm për Shqipërinë, por për çdo vend që përfshihet në ti. E gjithë organizata Europolit në fakt konsiston në shkëmbimin e ekspertëve, që do të thotë janë hequr ka përcjellë barrierat politike, gjeografike e tjera dhe sillen bashkë ekspertët në një vend, duke bashkëpunuar, duke shkëmbyer informacion, duke ngritur besimin, dhe ajo çfarë ka ndodhur sot është pikërisht në miniaturë, Shqipëria bëhet më fort pjesë e Europolit, pra duket sikur hapësira mes Tiranës dhe Hagës në fakt shkurtohet. Dhe çdo interpretim tjetër politik është i gabuar ose thjesht i qëllimshëm për të qenë i tillë, por është i dështuar. Pasi përmenda dhe më parë, kjo është logjika e bashkëpunimit ndërkombëtar të agjencive ligjvatuese. Shqipëria vendi i dytë në botë pas zyrës të hapur të Europolit në Washington. E qartë. Ndërsa do doja të daleshim pak se unë të thashë në nisje të kësaj interviste që është agjencia e dytë pas Frontex që në 22 maj ka nisur patrullimin me 50 oficerë pra të cilët do të ruajnë kufirin midis Shqipërisë dhe Greqisë. Si ka nisur puna deri tani? Ka rezultuar efikase një marrëveshje e tillë për të kuptuar më pas se si mund të shkojë puna edhe e Europolit? Ka rezultuar shumë e mirë. Në fakt bashkëpunimi dhe patrullimi i përbashkët mes rojeve kufitare shqiptare dhe atyre të Frontex në kufirin jugor me Greqinë ka rezultuar shumë i mirë, si në kontrollet më të sigurta, më cilësore të flukseve të migrantëve dhe krimeve potenciale ndërkufitare që mund të ndodhin.
por jo vetëm, unë do të thoya që jo vetëm me Frontexin dhe me Europolin është dëshmuar një vullnet i tillë politik sepse duhet kuptojmë për te dëshirë si mund të shpreh një vend, kërkohet dhe miratimi politik edhe i Komisionit Europian. Për të dyja këto marrëveshje të kërkuar dhe të iniciuar nga qeveria shqiptare, që është për të vlerësuar dhe për të kuptuar drejt, ka qenë mirëkuptimi i Komisionit Europian jo vetëm për të shprehur dakordësim politike, por edhe për dhënë besimin dhe për të dhënë dhe mbështetjen financiare. Sigurisht pas çdo marrëveshje të tillë ka dhe kosto financiare. Ka gjithashtu dhe një marrëveshje të tretë, e cila është gjithashtu hera e parë që Shqipëria inicion vetë një marrëveshje të tillë me një agjenci prestigjioze të Komisionit Europian, që është Qendra Europiane për Monitorimin e Drogave dhe Varësisën e Drogave me seli në Lisbon, e cila është agjencia kryesore me reputacion fakt jo vetëm në nivel europian, por në mbar botën, për raportimet e tyre korrekte, profesionale lidhur me trendet e drogave në kontinentin e Europës. Dhe ishte po qeveria shqiptare, Ministeri i Brendshme, e cila kërkoi nënshkrimin e një marrëveshje pune, e cila u realizua vitin e kaluar. I pranishëm ishte dhe komisioneri Avramopoulos, i cili e përshëndeti këtë dhe për më tepër tha që duke marrë shkas nga kjo marrëveshje iniciuar nga Shqipëria dhe nënshkruar me sukses, është kërkuar dhe shprehur interesi dhe nga vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor për të nënshkruar të njëjtën, për të replikuar të njëjtën marrëveshje. Që do thotë jo vetëm ka përfitime në drejtim të rritjes së kapacitete profesionale, por ka edhe përfitime financiare, që do thotë Shqipëria nga momenti i nënshkrimit të kësaj marrëveshje ka mundësinë për të aplikuar për fondet ndryshme që ekzistojnë në nivel europian, për rritjen e kapacitetet jo vetëm të agjencive ligjzbatuese, për shembull të policisë shqiptare dhe të Institutit të Shëndetit Publik që merret me fushën e drogave, por edhe të organizatave të shoqërisë civile, të cilat duan të kontribuojnë në parandalimin e këtyre fenomeneve, dhe kjo është diçka shumë e mirëpritur. Tash interesi për të tre marrëveshjet, interesi ka qenë jo vetëm më pas, është ndjekur dhe në fakt nga vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, të cilat kanë kërkuar të replikojnë të njëjtat marrëveshje. E qartë. Kujtojnë një dalje publike vitin e shkuar, ministri e Mbrojtjes Sulta Xhaçka, e cila përveç zyrës së Europolit pati përmendur edhe një oficer të FBI-t, pra të agjencisë amerikane të zbatimit të ligjit, për që të ishte edhe ai me kohë të përhershme në Tiranë për të ndihmuar policinë shqiptare. Jemi në faza bashkëpunimi, është kërkuar diçka e tillë nga Shqipëria zyrtarisht? Në fakt që nëse i referohemi operacionit Forca e Ligjit, i cili ishte plani i qeverisë shqiptare për luftën kundër krimit të organizuar, i lançuar në nëntor 2017, Shqipëria kërkoi njësoj me njëjtën logjikë, kërkoi dhe bashkëpunimin më konkret, më të pranishëm, pra përmes ekspertëve të vendeve anëtare, por edhe vendeve të tjera partnere për të Bashkimit Europian, përfshirë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku në përgjithë kësaj kërkese u dislokuar dhe një oficer i FBI-s pranë task forcës speciale, i cili dha një kontribut të pachmuar, të vlefshëm për agjencinë, për policinë shqiptare, dhe ky bashkëpunim vazhdon, qoftë edhe përmes zyrës, oficerët të DEA-s apo të FBI-s, dhe është një bashkëpunim i cili her pas here ka treguar është përkthyer në rezultate konkrete, në operacione konkrete kundër grupeve të krimit të organizuar, kryesisht atyre që janë të përfshirë në trafikun e drogave. E qartë, 2 minutat e fundit, sepse jemi në fund të kësaj hapësire. U la që kjo marrëveshje të nënshkruhej pas zgjedhjeve, çka do të thotë që nëse do të kishim zgjedhje normale dhe të ishte futur Partia Demokratike dhe të fitonte, kjo marrëveshje mund të mos ishte nënshkruar? Në fakt, marrëveshja nuk është nënshkruar pas zgjedhjeve, marrëveshja për oficerin e publike, hapja e sot inaugurua Zyra, hapja e Zyrës. Marrëveshja, unë thash më herët, marrëveshja është nënshkruar nga Policia e Shtetit me organizatën e Europol në vitin 2017, korrik 2017. Por sigurisht ka disa procedura ligjore, të cilat kërkojnë kohën e tyre. Ratifikimi i marrëveshjes me ligj në parlament, kalimin në komisionet parlamentare, më pas në kuvend, dhe ka pasur dhe procedurat dhe diskutime në nivel teknik që për sa i përket klauzulave të ndryshme të marrëveshjes. Deri në hapjen e Zyrës, krimimin e kusheve të përkatësisë. Sot ishte dita e mirë, lajmi i mirë për gjithë shqiptarët, për
funksionimin full-time të zyrës së Europolit në Shqipëri. E qartë. Zoti Lamallari, faleminderit që ndatë kohën me ne dhe ju urojmë punë të mbarë. Qoftë në këto aksion, në këtë marrëveshje, por gjithashtu edhe në operacionet e tjera për garantimin dhe ruajtjen e sigurisë. Faleminderit ju. Shikues të nderuar, ishim me këtë hapësirë pra të drejtë për drejtë me të ftuarin në studio, zv.ministri Brendshëm zoti Besfort Lamallari. Shkëputemi për momentin, rikthehemi me edicionin qendror.